Një aksident I shumë fisht është regjistruar mëngjesin e sotëm në qytetin e Durrësit në lagjen me numër 1. Aksidenti ku janë përfshirë disa mjete, për fat mirë nuk ka shënuar të lënduar, ndërsa dëmet materiale kanë qenë të mëdha. Aksidenti mendohet të ketë ndodhur rreth orës 05:40 në zonën e Currilave. Një mjet mësohet se ka dalë nga rruga dhe ka përplasur një tjetër mjet, ndërsa më pas ka marrë përpara dhe mjetet e tjera që ka qenë të parkuara, ndërkohë që njëra prej tyre ka përfunduar deri në trotuar. Pamjet në vendin e ngjarjes tregojnë për një aksident me dëme të mëdha materiale, ndërkohë që policia tashmë po punon për të zbardhur motivet e plota të këtij aksidenti. Siguria rrugore vazhdon që të mbetet një problem në rrugët e qyteteve tona. Me gjithë masat e marra për parandalimin e aksidenteve, ato ende vazhdojnë.